A po keni probleme këtë kaos? Laura Zbasha, sot ishte një kuqiri një grupin nga Serbia. U bon, rëqet e te për unë i kështi se talin ata në veci. Ebe, qa a momin bom këqyrë, qa po këqyrë? He? Mos ja qa mare zonën këtina? Ja te, te, mos ja qa zonën këtina? Tante bre, lo, se aje është politik, ti nuk i lidhe me politik. Falla, faleminderit, shumë që keni arë, shumë faleminderit. A po do një me shku mjë marrë dhe diçka me pi? Qepat, Jaras, kush janë këta? Dreqy, me lëmë të artë vetë. Ja, bab, se janë s'pëdi shanë, qëfar mësafirë që ka i të thonë? Po më vjenë mirë që për i shohë për shëndetje, se jene, mirë jene, po më vjenë shumë mirë. Kush është këtë? Po ndo këtë njërë? Ja, pa, te këto e një, garantë. Mama, son tante felice.